Çfarë është kur i përfshinit gjitha grup mushat, se ndoshta të rinjt nuk është në të kaluarën që e kanë dosh shumë folklorin, po tash me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, edhe atmosferën që e bëni realisht, keni arrit me i përfshit të gjitha, temi moshe re, moshe mesme, moshe pak më vjetër, temi. Shko ma më knesi, që tani le moshat të ndryshme gjenisë moshkullore. Po. Po knasim më të madhe kem që tani kanë nisur gjinia femërore që po na hallorojnë si këngëtorë. Po vin sover atë vulën. Po, eta aty pendim veten se edhe më mirë sepse kur edhe gjinia femërore e adhurojnë muzikën, po flas muzikën ton, atëherë normal që do të mëllëroj që ai është shumë mirë edhe aty sepse unë e di që gjinia femërore pak vesh kuva të fundit se pak pa puan kanë ku mestelia, të rrallat e mos që kanë ku, kurse sot, për më shembull, vin ulën këtë ndosmë aty, edhe është një farë lojë knasësie. I dim, dim këngët edhe ne. Po, normal. Nuk është. Billy Konga e pari ishte preferenca ime. Po, e jutja. Kështë që falim dirët shumë që ma plëcu dëshiren. A këndojmë edhe diçka dhe këthemi prap? Po, marrë hisë më zgjitë, ne imi arve sa me bo, shka është ma bukur me bo. Me shumë knasësi për jo dëgjojmë. So në besoj që një publiki të anë është duke pritë edhe për një kongë tjetër. Edhe këta kam rëmëndë, si në orë në kanë lipë një kongë. Shku kim qore se tha, bo, a kjeta ja u prishim edhe gjatë emision, tha ja bojnë në defekt kështu, tha një këtër emisioni mi, tha kështu, ju tha shko, du të mi mbojt fjallin. A të për dëgjojmë kongën që kanë këpata. Ja, kumë të rime bajlar.
knoft zemra. E prita një duar tërkitje prej kameramanave, më që ka qenë kërkesë të tyre, po... Mase e merituar. Faleminderit shumë.